Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mësojeni para se të jetë vonë, jashtë të dalloni, nëse vaji ullirit është cilësor. Vaji ullirit është mjaft i shëndetshëm dhe përveç kësaj, ka një shije të veçantë që mund të përmirësoj më tej pjatën. Por disa nga vajrat e ullirit që mund të hasim në përdyqane nuk janë as të prodhuesve të njohur dhe as natural të pastër. Disa vajra ulliri përzihen me varietete vaj më të lirë ose përgatiten me rendiment të ullët, gjë e cila e bën të vështirë përcaktimin e pastërtisë së vajt të ullirit. Megjithatë, ka disa truke të thjeshta të cilat mund të ndihmojnë të kontrolloni cilësin e vajit të ullirit që përdorni. Pastërtia e vajit. Vaji ullirit përftohet nga ullinjtë freskët të cilët janë të rafinuar për shkak të përmbajtjes së tij të lartë antioksidues. Konsiderohen si një nga vajrat premium më të shëndetshëm. Vaji ullirit mund të ndihmoj në uljen e presionit të gjakut, të zvogëlojë rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe të ndihmoj me inflamacionin. Por ndonjëherë, vaji ullirit përzihet me disa vajra më të lirë për të ulur kostot e prodhimit, jashtë si mund të kontrolloni vetë nëse keni vajin e duhur të ullirit. Kontrolloni etiketat. Edhe nëse në etiket thuhet se është vaj ulliri ekstra, nuk do të thotë domosdo se është vaj më i pastër i ullirit. Megjithatë, kur blini vaj ulliri, duhet që të shikoni gjithmonë certifikatën dhe të siguroheni që përbërësit të mos tregojnë për zjerjen e vajrave ose aditivëve të tjerë. Testi i ftohjes. Hidhni disa lug vaj ulliri në një kavanoz qelqi të pastër dhe mbylleni kavanozin me kapak. Më pas vendoseni në frigorifer për të paktën një ditë ose gjatë natës. Nëse vaji ngurtësohet, tregon se është vaj ulliri i pastër. Nëse është vaj ulliri falsifikuar ose i rrem, ai nuk do të ndryshojë strukturën e tij duke u ftohur. Testi i ngrohjes. Lyeni fitilin me vaj ulliri dhe vendoseni në një kavanoz qelqi dhe ndisni. Nëse fitili digjet për pak, keni vaj ulliri të vërtet. Për më tepër, ndezja e një fitili nuk duhet të prodhojë avull. Nëse është vaj ulliri i vërtet, kontrolloni datat. Një gjë tjetër e rëndësishme që duhet mbajtur parasysh kur kontrolloni cilësinë e vajit të ullirit janë datat e listuara. Data e vjeljes ose prodhimit të vajit duhet të tregohet në shishe. Kjo mund t'ju ndihmojë të zbuloni nëse është vaj i freskët apo i ndenjur. Acidet yndyrore të lira. Vaji ullirit me cilësi të lartë përmban acide yndyrore të lira. Pra, gjithmonë kur blini vaj ulliri, shikoni sa përqind janë këto acide. Nëse përqindja është 0.2 ose më pak, kjo tregon se është një vaj me cilësi të shkëlqyer. Ky gjest i thjeshtë do t'ju ndihmojë të zbuloni brenda 3 sekondash nëse vaji ulliri që keni blerë është vërtet cilësor. I pasur me omega 3 dhe omega 9, vaji ullirit parandalon sëmundje kardiovaskulare dhe është një nga përbërësit e preferuar në kuzhinë. Perfekt për sallata dhe përgatim, ai mund të përdoret edhe në kosmetikën shtëpiake. Gjithsesi, të gjithë dinë që jo çdo lloj vaji është i mirë dhe cilësor. Si ta kuptoni nëse ai është vërtet cilësor? Në fakt, ka një gjest që nuk zhgënjen asnjëherë dhe do t'ju ndihmoj të zgjidhni produktin më të mirë. Hidhni pak vaj ulliri në një gotë të vogël.
mbajni gotën me njërën dorë dhe me dorën tjetër, mbylleni sipër në mënyrë që të mos lejoni aromën të dalë. Ashtu të mbyllur lëvizdeni gotën në mënyrë rrethore me dorën mbajtëse, në mënyrë që vaji të ngrohet me anë të temperaturës të trupit. Më pas, hapeni gotën dhe merreni erën nga gota. Nëse ai mban një lloj arome të freskët si bimët aromatike, frutat apo perimet, kjo tregon se ai është me të vërtetë shumë cilësor. Njësoj si vajin e ullirit, mund të zbuloni edhe aromat e erëzave, mollës, bananes, domaten, verën e kuqe. Nëse ato nuk kanë aromë të freskët dhe të veçantë, do të thotë se nuk janë bio. Etapa e dytë është shijimi i vajit. Tundeni pak gotën, pini pak vaj por mos e gëlltisni. Duke mbajtur dhimbjet e bashkuar për buzët e hapura, merrni frymë dhe sillni ajër. Më pas rrotullojeni vaj në gojë dhe në fund gëlltiteni atë. Një vaj ulliri cilësor do të lëshojë një aromë të fortë në gojë, ndërkohë që kur ta gëlltisni do lërë një shije paksa të hidhur në gryk. Këto janë të mirat që do t'ju ndodhi nëse konsumoni vaj ulliri në mëngjes. Vaj ullirit është konsideruar si një nga mrekullitë e natyrës për shkak të vlerave ushqyese dhe dobive që ai mbart. Sipas studimeve të ndryshme, thuhet se një luk gjelle, vaj ulliri pa përpunuar në ditë, më njanon një sër sëmundjesh, përmirëson lëkurën, flokët dhe të gjithë trupin. Ju mund të përdorni vajin e ullirit për sallatë ose mund të gatua një gjëra të ndryshme me të, por të merrni një luk çaj çdo mëngjes është e gjitha që ju duhet për të parandaluar sëmundjet më të zakonshme kronike dhe sëmundjen Alzheimer. Hipokampus është një pjesë e trurit e cila kontrollon formimin, organizmin dhe ruajtjen e kujtimeve. Kjo është pjesa e parë që preket nga simptomat e sëmundjes Alzheimer. Vaji ullirit eliminon proteina toksike duke parandaluar kështu të gjitha problemet me kujtesën. Shumë studime kanë vërtetuar se vaji ullirit po e ngadalëson në rritjen e tumoreve dhe kancerin e gjirit. Jo vetëm që po ngadalëson rritjen e qelizave të kancerit, por ai gjithashtu mund të mbrojë ADN-n nga dëmi i shkaktuar nga qelizat e kancerit. Vaji ullirit parandalon shfaqjen e sëmundjeve kronike dhe sjell përfitime të tjera shëndetësore. Mbron shëndetin e zemrës. Sipas studimeve thuhet se vaji ullirit ul mundësinë e shfaqjes së sëmundjeve të zemrës me 41%. Për shkak të polipenolit që përmban, ai normalizon nivelet e kolesterolit në trup. Përmirëson sistemin imunitar. Vaji ullirit përmban antioksidant që e mbajnë sistemin imunitar të sigurt nga infeksionet. Ndihmon në rënje peshe. Vaji ullirit përmban yndyrna të shëndetshme dhe mundëson djegjen e yndyrës trupore në mënyrë më të shpejtë. Vaji ullirit redukton në rrezikun e shfaqjes së kancerit dhe sëmundjeve të tjera kronike dhe mendore. Në qoftë se vuani nga fryerja e barkut pas ngrënjes ose keni probleme me konstipacionin, duhet të pini një lugë gjelle me vaj ulliri me stomakun bosh. Ushqen fytyrën e thatë, trajton akne dhe rënjen e flokëve. Vaj ullirit nuk duhet të mungoj kurrësi në rutinën tuaj të përditshme të bukurisë, sidomos nëse e ndjeni lëkurën të thatë dhe pa jetë. Mjafton një masazhim i thjeshtë me pak vaj ose i kombinuar me të verdh veze, pure karrotash dhe vaj kokosi, dhe fytyra juaj do të ndjej ndryshimet e para. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato,
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.